Përshëndetje, unë jam Rea, për të gjithë ju që nuk më njini dhe mirë se vini në kanalin tim. Sot do të kemi një video dedikuar vetëm uljeve që janë bërë tek Zara dhe blerjet që kam bërë. Videot e mia të preferuara ku harxoj lek dhe ju tregoj ju se çfarë kam bler, por realisht kam bërë blerje shumë të zgjuara, sepse më duket seriozisht një investim për stinën e dimrit. Sepse duke llogaritur në pallto që mund ta blen në dimër që kushton deri 100.000 lekë, si kjo pallto që kam bler, dhe t'ju tregoj çmimin se sa lekë mora tani në mes të korrikut, do thoni bravo. Tani do ju tregoj blerjet që kam bër tek Zara. Të gjitha këto gjërat përveç çantave janë gjërat që kam marr me skonto, me ulje njerëz, prandaj unë do ju tregoj çdo informacion dhe çdo gjë që të shkoni dhe ju të merrni gjëra të bukura dhe me pak lekë. Bëni të pamundurën që mos të porosisni online, sepse nuk është se vin ashtu siç ju i mendoni apo i shpresoni që t'ju vinë rrobat, sepse ne bëm videon te videoja e parë që unë u zhgënjeva pak dhe vajta fizikisht tek Zara, sepse kishte shumë rroba që tek webi nuk kishin dhe i plus tek dyqani i kishte më shumë oferë se sa tek webi. Ishte rasti një xhupi që kushtonte 40.000 lekë në web, kurse tek Zara kushtonte, domethënë te dyqani fizikisht 25.000 lekë, domethënë 15.000 lekë diferencë, gjë që është shumë sepse me 15.000 lekë mund të blini një pal pantallona. Të gjitha pantallonat afërsisht kishin të njëjtin çmim dhe kushtonin 12.900 lekë, super çmim krahasuar me çmimin fillestar, që un kam këtu disa pantallon jeans sak që i kam bler. Gjithashtu edhe pantallona që do ju tregoj tani, pantallonat ishin me 20 ose me 27, sepse dihet që pantallonat e Zara janë më shtrenjtë se jeanset. Por do ju tregoj tani, do t'i veshim dhe do t'ju them edhe për uljet, disa hilet vogla, disa sekrete, dhe me çdo pres të nisim këtë video fantastike. Gjëja e preferuar e çdo vajze është të blej rroba, madje duhet të merrni edhe lek borxhe të bëni investimin tuaj, sepse nuk po ju them kot, por kishte vërtet shumë ulje dhe të gjitha mikeshat e mia i kam marrë në telefon dhe i kam thënë nikni te Zara dhe bëni blerje, sepse po ju them tani dhe do ngeleni ta habitur se sa gjëra të bukura kam marrë. Dhe do nisim me pantallonat, me jeanset. Mora këto pantallonat e barda për t'i provuar nga super radhën, po ju them që tani që mund të dorëzoheni ose të vishni fustan dhe t'i provoni direkt te dyqani, mos të futeni tek dhomat e ndërimit, sepse radha është skandal, ka super njerëz. Ne kur vajtëm ditën e parë që vajta më herë se unë nuk i provova, i mora gjërat shumë dhe dy gjëra do t'i kthej sepse nuk më rrinin mirë ashtu siç unë shpresoja se do më rrinin. Kurse kur vajta ditën e dytë me Ariolën, pritëm radhën, pritëm gjysëmore edhe sa na erdhi radha që ose më shumë se gjysëmore, sa na erdhi radha që futeshim te dhoma e ndërimit. Por i provova edhe prap thash nuk do marr asnjë gjë dhe kur dola pash një par pantallona dhe ato i provova në shesh aty te dyqani, sepse isha me fustan. Dhe bukura ishte që ato mora, sepse në ato që provova të dhoma nuk mora asnjë që se nuk më pëlqeu si më rrinin. Mora këto pantallonet e barda, janë jeansa. Këto do t'i qoj. Çmimi i parë, çmimin e parë nuk e kam, po do kënë qënë besoj 25.000 lekë, kam vetëm këtu, sepse këtë etiketën nuk e kishin që këtë nuk ose aho qa unë. Prandaj çmimin dyqani ja ka vendosur këtu. Janë Zara. Është jeans shumë i trash. Kishte pa fund, jeansa të barda kishte plot, që kështu mos e briste mendje, ishin gjitha masat plot modele. Edhe unë do i provoj që t'ua tregoj se si më rrin, edhe ku nuk më pëlqejnë sepse janë shumë të gjata. Edhe do më rrinë si ato jeshile që ka marrë tek Zara, sepse është fiksa ai lloj jeansi, besoj se ka, është i njëjti, thjesht ngjyra ndryshon kolorin. Por më rrinë super gjallë dhe do t'i bëj zhull. Edhe e barda duket shumë, nuk është si jeshile që thuaj, ishtë jam për pak pisë. E barda e bërë realisht zhull. Që kështu prandaj nuk do t'i mbaj, por t'i provoj që të shikoni se si rrinë, që të kryoni dhe idenë. T'ju tregoj dhe kodin, besoj kodi. Besoj është më mirë për kodet. Që t'i kemi kodet që t'i shikoni online. Besoj është në ku i ka kodet kjo gjëja. Këto pantallonat. Mendoj se kodi është kjo këtu. RN77302. Mendoj se do jetë kjo, që mund ta kërkoni online, e pse jo ti porosisni. Ersi thot nuk është kjo, sepse duhet jetë etiketa, që kështu nuk di çfarë t'ju them më për këto. Ja si rrin pantallonat.
nuk më pëlqejnë sepse janë shumë të gjata. Nuk mund t'ua tregoj dot të gjitha sepse s'kam se si ku ta lë kamerën. Ja. Okej. Okay. Thjesht vin shumë të gjera edhe nuk më rrin as mirë këtu. Si u duken jo? Ato tjerat që mora ditën e dytë më rrin më bukur, prandaj po i vesh dhe po ua tregoj. Pastaj mora një par pantallona të tjera. Këto ishin bezh, e kanë etiketën, nga 40.000 lekë mora 12.900 lekë. Edhe i shikoni. Kjo ka etiketën që kështu mund ta shikoni këtu. Bukura kanë këtë ngjyrën si ngjyrë qumë shtim bezh. Edhe jam pak të gjera, kështu si i kam qef unë, të do t'i mbaj. Edhe këto i mora ditën e parë dhe realisht më pëlqyen shumë. Edhe do t'i provojmë tani që të shikoni edhe ju të krijoni një ide. Unë mora masën, kjo është masa 38, edhe kjo e para 38. Unë jam 1.69 dhe peshoj 62 kg. Që t'i krijoni një ide se si rrin këto masa në një trup njeriu. Me gjithë këto gjëra që kishte, thashë që duhet të merja edhe një par pantallona serioze, sepse janë të preferuarat e mia. Ngjyra është shumë e bukur, edhe modeli, por nuk rri fare mirë në trup. Edhe këto i mora ditën e parë dhe kushtonin nga 40.000 lekë, i mora 20.000 lekë, do më thënë i ka marrë me 50% ullje, kurse jeansët ishin më lirë, sepse ishin me 13.000 lekë. Edhe nuk është se kanë ullje, po duke krahasuar se sa janë ulljet e tjera, nuk është se kanë shumë ullje. I mora masa më. Janë kështu stil mashkullor, që mua më përqenjë rali shumë, por nuk më rrinë fare bukur. Para unë gjerë si një burri vërtet, si një burë me një rë, jo me dy rë, se ashtë burë nuk duke. Edhe janë me këtë pullën këtu, që vendoset pak. Ka këtë stilin që ka dalë gogja në modë që vendoset këtu. Por ja do t'i shikoni veshur, nuk më përqenjë fare si rrinë poshtë të këmbët, sepse vinë njështë, të me thënë vinë direkt të drejta, nuk e se këtu janë pak më të ngushta dhe pastaj mund të hapen, apo të janë pak më të gjera dhe pastaj të ngushtohen, janë drejt fare, dhe në gjësi një burë, meksikan me këto. Edhe nuk më përqenjë fare si më rrinë, ndërsa më rrinë mua keqë, por juve do ju rrinë shumë bukur. Nuk e se kishte shumë më copë si këto, se ashtë sa pa shumë të dyqani, por do t'i qoj. Do merë në këto të mija që ose ju përqenjë. Bese se do bëjmë më shumë ullje, sepse një lajmë fantastik, pyet ato të kasa dhe më tharë që ulljet e treta do bëhen të premten. Që kështu, përfitoni, shkoni të premten, por mos ikni në mëngjes, do iki unë, edhe nuk dua që të keta shumë trafik. Trafiku me urban të jenë, po atë që shumë trafik dhe njerëzor të këzara brënda, jo të domendrimit, jo të kasa, jo të këtë gjërët e tjera. Edhe për të paguar, ju sugjeroj, ja unë që japë, sa më shumë këshilla dhe ndim për këto raste, ju sugjeroj që mos të prisni shumë, sepse tek kati parë, si që dini, Zara ka vetëm rrobat e grave dhe vajzave, kurse në katin e dytë ka të burrave dhe djemve. Që kështu ju sugjeroj që të bëni pagesën te kati dytë, edhe do ndjeni më mirë, sepse nuk do keni as shumë rrat, sepse ne kështu e bëm herën e dytë dhe nuk pritëm fare, kurse herën e parë prita goxha. Ja, një këshill nga Rea që ja vlen, më besoni, ikni në katin e dytë, bëni pagesa, po jo të premte mëngjes sa do vete unë, edhe mos të presun atje. Qofse shikohemi te Zara, më përshëndesni, më flisni, sepse edhe unë kam shumë dëshirë kur ju takoj dhe kënaqem. Këto ishin, edhe ju do thoni, po ti çdo te Zara prap, po njerëz do bëj blerje të tjera. Të zërnalisht ka shumë ullje. Dhe... Tadam! Ja, për këtë palton e kisha që mora, është mesatare, nuk është shumë e gjatë, është goxha e plot.
Ja, Zara është ngjyrë shumë e bukur, edhe nuk isha se si Italia, edhe për çmimin që kishte, ku e ka etiketën se është krenari. Nuk duket se pas kam hequr. Është krenari, çfarë investimi kam bërë. Ja, dhe kjo se ka pasur, po, e ka tek to këtu. Nga, po ja kanë lënë çmimi fillestar, nga 100.000 lek. Unë e kam marrë 28.000 lek. Kam bler gjithë këtë gjaket, këtë palto, sorry, se është palto, të bukur, të plot, edhe jam e sigur që do e vesh dhe do ndihem shumë mirë veshur me këtë palton, sepse realisht rri shumë bukur. U kënaqa shumë që bëra këtë blerje, më duke si kur kisha gjetur ndë një gjë wow, se realisht, na 100.000 lek të marrë shumë me këtë çmim, zonjëri do kënaqej, në qofë se do ju pëlqen të modeli dhe në qofë se jeni stili kësaj paltoje. Unë në fakt gjeta një tjetër më përpara, por kishte një defekt, ishte e prerë këtu, dukej, por prap do e merja, pas e pyeta atë gocën, edhe që merret tek Zara me rregullimin e këtyre gjërave plus kanë dhe sistemin, edhe tha që është edhe një mas tjetër, është masa S, vetëm dy masa janë, edhe herë si gjeti paton tjetër, më tha, reja, ja, këtu e ke, e mora atë, edhe e bleva. Prandaj, kur vajta ditën e dytë Mariolo, se doja t'ja tregoja që pa patër kështë e marrë, nuk ishte, ishte shqitur. Që këshu, vetëm dy ishin, një e mora unë, që këshu mu të shikoni fare për këtë patër, thjeshtë ma shikoni mua dhe thoni sa patër të bukur ka bler reja. Por kishte edhe gjërat të tjera, kishte patër që ishin 950.000 lek, ishin bërë me 50.000 lek, do vëso kishte oferta plot, me ndoni se qëfar do bëhet të premtan. Unë do e provoj këtë, edhe pse është super vap. Por ta shikoni se sa e bukur është edhe pse po flas me kaq shumë entuziazëm dhe kaq shumë lumturi për këtë palto, sepse realisht më duket sikur çfarë kam gjetur. Ja, këtu kam rrobat, sepse nuk e kemi mbaruar akoma. Kur vajta me Ariolën dhe një për pantalona të bardha, se pas që ato që marron është pi nuk më rrinin bukur, edhe pa ta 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 pa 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 shkëto këto edhe këto të shmimi ishte nga këto kanë qënë 26.000 lek, të më thënë kanë qënë më shqenë se ato sa të ishe nëjnë 20, edhe këshim vajtur të shmimi që afërsisht ishin gjitha gjinset 12.900 lek. Kishte edhe gjinse, do më thënë blu, të zeza, kishte pas të pantalona ngjyra, si ato jeshile që ka marun, roz, edhe të gjitha kishin këtë çmim 12.900 lek, besoj se të premten do bën me 10.000 lek, me 990 lek. Jam e sigurt për këtë gjë. Edhe vin kështu të ngushta dhe pastaj vin të gjera si ka mundshë, edhe ka dhe këtë peun, siç vin e re, këtë që ndisjen si ngjyrë kafe. Ti provoj, ti shikoni. Xhepat i ka të thjeshta. Edhe tani unë njërës mos bëj kod, po nuk e di se kush e shkod di këtu. Unë po e tregoj një herë si etiket. Pa ashtu, qovë se si janë këto kodet, më shkruani poshtë që të di edhe t'ju a tregoj të krobat e tjera. Më shkruani kush me rvesh, që kjo është kodi, apo ose është kjo kodi. Thjesht po informoni që mos t'a bëj më këtë gjë. Pak në mos t'i tregoj më. Edhe këto i mora, këto i ka marrë masa 36, i ka marrë masa sa. Se jam masa, se jam shumë i gëzuar kur më bëjnë rrobat e sës dhe them, wow, unë jam së, jam fare më ja. Po unë prap i kam pak qef që ti kem pak oversize, në qofë se i keni bërë edhe këto i kam gëgja oversize. Du t'i provoj tani. Realisht, jam kënaqur, sepse kam arxuar gjithsej 130.000 lek, edhe kam kërka shumë gjëra. Super, të shikoni tani që farë ka marrë. Këto ju atë tregova, që mora 20.000 lek, që më erdi online, nuk ishte fare të dyqani fizikisht, do shta është shqitur direkt, edhe nuk mund të gjeni, por kërkoni një në web, se nuk i dhjet asë njëherë. Kjo më pëlqeo shumë, këtë vendosa që të mbaja, për 20.000 lek më pëlqen, sepse jam e sigur që do e vesh shumë herë. E nga ka ngellur dy gjërat e fundit, që janë gjërat më të bukra, është kjo gjaketa, që e ka ngjyrën fantastike, nuk është as e bardhë, as ngjyrë qumshti, por dhe çmimi fantastik. Unë e mora masa më dhe është shumë oversize, nuk e mora se s'dua dukem si burr, por e mora masa më, kishe ekstra S dhe derne ekstra ekstra large, e mora nga 50.000 lek, 20.000 lek, 30.000 lek ulje.
Dhe me thëmë shumë se 50% ullje kjo gjaketa dhe është shumë e bukur. Është fix ashtu si i dua. Ta provojmë edhe të shikoni se si më ri. Kishte dhe të tjera si kjo. Më zuri syri që kishte dhe. Plot të tjera ishin dhe 30 me lekshe, ishte dhe kjo 20 mishja. Por afërsisht ishin të njëta dhe besoj se ato 30 do bëhen 20. Kishte pa fundun të kishte 30-20 copë. Që kështu pa më ra, ikni blieni dhe ju një. Të tregoj gjërat e tjera. Tëm tek e fundit fare që është kjo gjaketa tjetër po nga Zara, sepse gjitha gjërat unë mora te Zara, kishte ulje dhe dyqanet e tjerë shumë ulje, por mua më pëlqen shumë Zara dhe e kam qef stilin e Zaras, plus Zara kur nuk ka skonto i ka shumë lekë edhe unë nuk mund të përballoj dot që të blej gjëra tek Zara kur është normale dhe prandaj kënaqemi me skonto dhe blejmë tani në verë, ngushtohemi pak ose në sezonin e dimrit në janar që bën ulje të mëdha. Që kështu ju thashë, merrni lek borxhe, ikni blini të Zara. Për rrobat e dimrit ja vlen 100% sepse unë kam bler edhe më përpara dhe realisht kam mbajtur jeans apo xhupa mbi 4 ose 5 vjet që i vishja. Edhe tani nuk janë më ato se janë kanë vdekur si jeans, nuk bën më, po thjesht i kam veshur dhe i kam përdorur shumë herë. Ja, mora këtë gjaketën, është diçka që unë e vesh shumë dhe prandaj thash më duhet. Nga 50 këtu e mora 19.900 lekë. Ta provoj, një gjaketë të zeze mirë duhet. Ka edhe këto kopsa ashtu që e bën shumë bukur, mund të vishet me fund, me pantallona, me xhinse, me xhoxha apo me pantallona zeza ta bëni si kostum. Është e plot, është ngrirë, kështu si e kam më qef. Nuk është në ato gjaketat e vdekura që janë kështu që rrin keq, sidomos këtu, rri shumë mirë. Ta provoj, ta shikoni, mos kishte plot të tjera si kjo, se po i shikoja ditën e dytë, që kështu, në qo se është këkoti, besoj se po ju ndimoj me këtë gjën që po ju tregoj me etiketën. Presoj shumë që t'ju kemi ardhur në ndihmë edhe t'ju të kemi treguar gjëra që vërtet ju intereson, informacion që ju intereson. Edhe pse jo, të shkoni dhe ju të blini. Unë sigur e kam mund dyqanin e Zarës edhe po thoj njerëz që të blini dyqanin im. Thjesht e kam për ju që të përfitoni nga uljet, as kam as interese. Me pare punë Zara nuk është punon me as njeri, me as informacion sa kam unë, me as influencer. Edhe nuk kanë gjetur që të bashkëpunoj me Rea me të Bean. Edhe pse kemi impact, kemi goxha impact, por nejse, mund të shkoni të blini, të argjoni lek, thjesht më pëlqen kur njerëzit të argjojnë lek si mua, edhe kur argjojnë lek për gjëra që do i veshin dhe në krahasim me çmimin sa ka qenë çmimi fillestar, më ngjan se po i marrin falas edhe pse mos merrni dhe ju falas rroba edhe pse po pagojmë edhe pse harxova 130.000 lekë, por mora ka shumë gjëra për dimër, mora dy xhaketa, pantall jeans, se sa pantall dhe çaj plus do marrë 30.000 lekë, domethënë 100.000 lekë kam marrë gjithsej, mora pallton, domethënë në dimër do kisha marrë vetëm një pallton, me ka shumë gjëra sa mora tani. Sepse pantallonat që mora 20.000 lekë dhe jeanset e barda 13.000 lek do të qojë, domethënë do marr 33.000 lek, mjafton që të keni ruajtur faturën dhe t'i çoni atje dhe thjesht ju kthejnë lekët dhe ju mund të blini diçka tjetër apo të ikni shpitani ndonjë gjë me ato lek. Të shtyni muajin. Edhe por do i ke ble prap gjëra të tjera. Domethënë do ke marr të 33.000 lekshin, do shtoj edhe 100.000 lek të tjera për të blerë prap gjëra. Që kështu nëse e doni një part dysh, më thoni që pse jo ta bëjmë videon, që dhe mund të jemi motivuar për të blerë,
Edhe më thoni kush është gjëja që ju pëlqeu më shumë nga të gjitha gjërat që ju tregova sot. Këtë video ju ftoj që të më bëni subscribe edhe të shihemi në videot e tjera. Bëni like, comment, më ndiqni në Instagram që unë të jem sa më motivuar dhe të sjell sa më shumë video plus plasja aromë pulës këtu. Ciao, mirpafshim. Faleminderit. Do ha. Ciao.